Zyra e informacionit turistike e cila pëndërtojat në trotuar pranë sheshit demokracia në Shkoder po vazhdon me ritme të mira. Prej kohë është kanë filluar punimet për të me gjitha të për një periuth të gjatë, ata underprenë për shkak se IKMT e konstatoja të me leje të pjeshme. Me gjitha të si gjduket në ngërë që i ka kaluar dhe po punohet që të bëhet gati sa më shpejt në mënyrë që të vinë në ndim qytetarve të huaj turist që hynë në Shkoder. I kontaktuar për mes celularit drejtori turizmit në bashkin Shkoder, Gent Jan Mema, shprejt se brënda 10 ditëve zyra do të filloj funksionin e saj dhe gjdo turist do të ketë të mundur të gjithë gjithë që i nevojitet, si për gujdet turistike, si për vëndet që ofrojnë shërbimet e turizmit në qytetin ton. Fëllemisht nga qytetarët, kjo zyri ishte parë me skepticizëm, duke parë vëndin që bashkia kishte përzjedhur për ta ndërtuar, një ndërtes më shumë në qoshe të rrugës, së një prejshesheve kryesore të qytetit. Prej kohë është shkodrës i mungon të një zyri informacioni për turistët, se zonin e kaluar edhe pse bashkia përmtoj një gjithë të tjil, nuk ja doli ta bëj. Në projekt janë edhe dy zyra të tjera, në velipoj dhe në theth, për këta të fundit nuk dihet se kur do t'i engati, me gjitha të e sigur është se për parafilimit të këti sezoni.